Doktori është i mirë pritur, natyrisht pa diskutim nga gjithë demokratët që jetë në kryet të PD-s. Por ka një problem. Problemi është ky që në kushtet në cilat është aktualisht doktori, nuk mund të supozohet fare që një rikthim në kryet të PD-s. Në cilat kushte? Në kushtet kur është ka një shpallje non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Departamenti i Shtetit dhe sekretari, nga sekretari amerikan i Shtetit dhe pastaj Departamenti i Shtetit që ka përcjell. Kjo natyrisht do ta dëmtonte shumë Partinë Demokratike dhe jam i bindur që doktori nuk e bën këtë gjë. Pa çuar atë që ka thënë vet, pa çuar drejtën në vend me qëllim që të kthej dinjitetin e tij personal. Dhe lufta, doktori jam i bindur që është nga njohësit më të mirë të politikës, nuk e ngatron në betejën e tij personale me betejën e partisë, sepse kjo do të ishte vrasje për Partinë Demokratike. Por gjithsesi, siç e kam thënë edhe sot në një emision tjetër televiziv, mua më pëlqen shumë të referohem vetes, do të them, por për kështu indicie, kthimet në historinë politike nuk është se kanë rezultuar të suksesshme në shumicën e tyre si modele. Leja të marrim për shembull rastin e De Gaulle-it. De Gaulle-in 68-ën u largua nga protestat e studentëve edhe për shkak të luftës së Algjerisë. U rikthyer në 69-ën, se fitoi forcave politike dhe qëndroi disa muaj në pushtet e pastaj u largua nga pushteti sepse i dështoi një referendum që bëri shumica e francezëve, edhe pse ishte hero i luftës, edhe pse ishte ai që i kishte udhëhequr në luftën e dytë botërore, i than jo. Dhe u kthye pastaj në jetën e tij private. Po kështu Sarkozy, u rikthye të konkurrente në 2017-ën, duket për të fitoj partin, u bë kryetari partisë, ndryshoi emrin e partisë, e ktheu nga UMP në Partinë Republikane, që është dhe sot, humbi në primaret brenda partisë për të qenë president, kandidat për president i Francës, e fitoi ish kryeministri i tij, Fillon, dhe Sarkozy, Partia Republikane sot është një parti që ka një elektorat të qëndrueshëm te 18-20%. Sarkozy është në prag të burgut. Sarkozy është në me probleme me drejtsinë. Dhe ku jemi as gjikundi. Domethënë, këto janë dy shembuj që provojmë, po ka shembuj plot. Dikush tjetër mund të thotë po dale se Adenauer ka filluar karrierën në moshën 73 vjeçare, saqë është tritan show sot. Por Adenauri erdhi në një parkur normal në karrierën e vet, sepse ishte kryetar bashkie, kishte konkuruar, kishte qenë ministër etj. Dhe pastaj konkuroi për të qenë kancelar i Gjermanisë. Në këto kushte ai ishte në normalitetin e vet. Dhe gjithsesi shembuj të tillë ka plot, por ama nuk ishte një cikël që e kish mbyllur dhe pastaj t'i rikthej. Kjo ishte në aspektin e shembujve. Për sa i përket parimit tani, un jam i parimit që secili duhet të njohë që ka një cikël politik. Dhe jemi në një Berisha ka mbyllur ciklin apo? Unë mendoj që për të qenë kryetari i Partisë Demokratike ka mbyllur ciklin.